Jemi në pjesën lift, ku sot unë kam knatësin, se do të flasim gjithçka për një gjithë, ndërsa që është shumë e rëndësishme tek ne, e sidomos unë kam shumë për zemër, kur bëhet fjallë, sidomos për stilin, për veshjet, për ngjyrën, për gjitha. Kam knatësin se në studion emisionin Një Kafe Me Lavin, pjesën lift, është Ylka Brada, Gjavet Novolani dhe Drenusha Gjara. Përshëndetje dhe mirë se erdhët që të tretë, kam knatësin që ju kam. Shëpendire. Qështë jeni kështu, jeni me tripa, jo? Shëmirë, po. Liftin për është jeni? Po. Qështë keni punë me lift? Unë i kom mirë, unë jetoj në katin e nëndë edhe 58 ditë. Një e kena. Pypi dhe shdypi, mirë, s'kom bejt alone e. S'ke bejt në njërë? Ja. Se ki përjetu? Jo. Keq. Keq, se ki përjetu, se që fajt një njërë, t'ka zërune. T'ka zërune që fajt një njërë. Jotoj për dhejës, s'kom punë me lift. Jo, a? Kur në herë s'kem bejt në lift? Asë një. Drenush? Nuk është të ndjenje mirë me i më randa në lift edhe me menu që kime me. Kështu që... Vishë që menoj që sa ma shpejt me mri në altë, kur dhe tjetër. S'ka ndonë në herë? Një herë shkurt, po... Me një herë kom dojtë. Zihla, ndërtesim ku jemë, jo shkurt, po shpesh edhe gjatë. Uf, apeta. Shpesh edhe gjatë, një qërë edhe me të nalë brita, krejtë edhe një qërë atër, një ndjenë, këgja e mire është. Ha? Në Prishtinë. U, që ato e inspiru për emisiona? Që ato e inspiru për emisiona. Aki po, sa në që ti në lift, gjithë mund e kështë më krytë të nalë, a më njërë e këqyrë nalë, mas por të liftin. Pasqyria është njëherë. Pasqyria, po, pasqyria po të që ma zanë e qërë nalë, po për juve, për shamë, nuk e keni problem, se ju si tini të pasqyria me dhëtë në buka i fotë, e ne e qojmë krytë nalë. Unë e s'poj e thyme, e keqe. Në më thonë, lipti... Vështë qëtë pak ma do, qëtë për qenë. Vështë lipti jëtë po ka horal? Po, pak. Në më thonë, njëjtë si lipti jam që është? Po, që është të po tokë. A e një bugati për lift? Po. A e dini që da t'ju në basojat e lifti, që ka me pas në lift? E di që më nësh mullaga, po uje. Po. Tjetër se di. Mundet me pas marimong, mrenda. Okej. Mundet me pas gjarpër, mrenda. Mundit me pas, o e kom një pas of të bardhë. Usë, të bardhë, kështë qaqë mu. Këni me a? E mësë që lëftë i rinqë. Në gjarë për i nalë. Mire, bro. Edhe të marimonga, qatë për i nalë. Qatë për i nalë, dhe me thonë me gjarë për i keni punë mirë. Po i kemë punë të mirë se... Se e para, fillim gjarëpën në të tjera të bimë poshtë. Ashtë e vërtet që ka gjarëpën? A ty ka t'i qka? Nëse ka gjarëpën, pebojmë qandë. Pebojmë qandë. Pebojmë qandë. E prejnë këmë njëherë. Me njëherë gjarëpën i kemi këtu që edhe që... A përshë që një kur të këpërtinës që të qandë ma përshë tharë. Okej, po nalim po flasim për gjithësi, dhe më tonë edhim, dhe më tonë edhe shikuje se t'janë dy informume dhe edhim për Ylken, edhim për Drenushën që punojnë dyjat me kreacione, me dizajne, me veshët shumë ta, rranën tjetër për Gjavin edhim dhe më tonë që punon edhe me qanta, me kuleta, me gjitha këto. Trendi, ngjyra, qka ka këtë vetë? Si vjetë, në shta Ylka, po njëtë, si unë e dhe Ylka, për pranë verë-verë, në modë është ngjyra portokall, dikush në është edhe nuk e ka shumë në qefat ngjyrë, se është ngjyrë bagi që edhe bjenë sy. Por edhe printimi është shumë në modë, sidomos stili i viteve të 70-ta, dhe që kam ka pëlqy si vjetë, është që ka është në trend, janë pijanet, cilat janë të... Modeli tyre janë edhe prej materialit më ndafsh, që mund është që ka zakonisht në për dyqanet mrenshmeve, ka shumë pijamet bukra që ndoshta dikush që është i guxim shumë mundet me i përdora ato edhe fustane në varët edhe prej aksesorve dhe që e ban kombinimin. Do me të nërë me pijamet mundet me dal njëre? Po, në varët, që pare? Jo më apë të cë. Ashtu si fustana, këmishat natës. Për shumë me vesh majit për fune edhe përmi me vesh ato me sandale. Do me të nërë dhe ajo është në trend si vjetë? Po, po.
nuk më thonë ashta që është në trend, po është një farë lloj tendence ku për shembull jashtë kopja që ja kanë filluar me përdorë. Tash unë po e flas dhe më thonë edhe unë pse ndoshta nuk e di, kom qenë, po më duket kur kemi filluar me bu studion e emisionit i kam me mladen këtë për këtë vetë, kom qenë informum dhe shtame me ngjyra, se këtë ngjyra është. Po. Studio, dhe këtë ngjyra po më duket që të ngjyra jonë edhe në trend. Në trend jonë si vjetë. Po, që kjo po më pëlqen si vjetë? Po që mund nalë për shemë, mund nalë kështë të unë e bardë dhe zë gjithmonë i shabohë. Po, normal. Edhe unë, varëpi, unë e gjithmonë thëmë, ka ku, për shemë në vitet e 50-a, 60-a, 70-a, duke fillu prej viteve 20-a, deri në vitet e 90-a, gjithmonë ka pas një modë. Ke mujtë lirish me bo pytjen që ka është në trend, ose qëfar modë e kapse, sepse një shumicë e madhe, dikun 80% njerëzve jo në vesh pëthuaj se ashtu. Prej vitit 90, ka shumë ndryshime në modë, ku nuk pujme thonë është ta shumë që ka ka në trend, po ma shumë qëfar stile shka, se se cili njerë e ka stilin e vetë. Por që ata është dalimi, unë e mendoj, viteve të fundit, me vitet ma herët, me modën që ka qenë. Kështu që se cili disenjator, se cili të cila shpije modës, kryon koleksionet, ta shkriti dim, kryon koleksionet e tëne të bazum në inspirimin e tëre dhe për atë arsye diqysh kove të fundit ka shumë ndryshime dhe brendi për i brendit. Shamo e kemi Moschino e cili përdur gjithmon stripa, është inspirum në përdiqëmëri në shamo produktet qumështit, djathrave ose në përfilma dizatum. Në anën tjetër e kemi Chanelin ku gjithmon baze ka ngjyrën e bardë, zezën dhe për pranver pink qelë. Kështu që varet si cili brend që ka përdur. Kështu saj përket brendit tem, unë si vjetë normalisht gjithmon e kom gjyrën bardë dhe zezë. Bazike, ma shumë punoj për djemë, nuancat e ndryshme në gjyrës kaltët, edhe që kjo në gjyrë që e teka ma herët, ja kumë fillu me përdorë për majica, e kumë përdorë edhe në gjempera ma herët, edhe është një gjyrave që pëmë pëlqenë si djemë. Gjavet? Gjavet i sot do të folë ma te për aksesor, sepse kolegët po folim për veshje. Unë e kësha nishtu një detaj që si vjetë një t'i ikon në kombinimit të këpucave dhe të qantave një ngjyrëshe. Se ajo ko më ka është e i kalu edhe si vjetë njona për i trendeve është që mundet të veshë dhe veshja edhe qanta dhe këpucat e një ngjyrë. Oshtë njona për i trendeve. Kurse të qantat i ki ngjyra në si vjetë për pranverë verë e ki blue cobalt, nësën e ki të bardhen, e cila në për aksesor në për qanta përdorët një vijet e zes, si efekt, ku edhe në Jerry Beck si vjetë i kemi atë kombinim të ngjyrave, ka printime shumë në për qanta, normal zvara niko, nuk largohet asë njerë materiali, dhe të qantat ose të format të qantave, si vjetë i keni shumë trend, do me thonë qantat minimaliste, pastaj i keni qantat e cilat jënë form të hanës, qanta tote bag që i thënë jënë pak si në form të kofës edhe si përshuta, edhe është një lama një që është e disa trendeve, po mas shumë t'i cekët që edhe në përqanta janë kombinimet të ndryshme të ngjyrave, ku kanë bo shumë një kuzim të madhë dizajnerat në dizajnimin e qantave që kanë përdor shumë kombinimet të ngjyrave, ku është problem pak mi kombinu që mi përshtat, edhe ja kanë arritë që me të vërtet si vjetë është shumë një trend interesant. Drenosh, për ty? Mu që kam ka përqy tjetër, si vjetë në trend që është stili bohemian, dhe që është përdorën materialet e ndryshme, me printet ndryshme, si kur nanat gjatë në dhetave, mbulesat e kauqave që i kam ku patchwork, në gjuhë në anglisë, është kombinimet shumë materialeve me dimenzione kështu 4 ore, edhe që mundet më realizu një veshje shumë e mrekullshme me zëmbarët edhe tash prej tipit, se edhe nuk ka që e ceki. Nga njerë, janë disa veshje në trend që ndështë edhe nuk përshtatet edhe me personalitetin që fare e ke. Po se cilë njeri e ka stilin e ti të veçanë. Po, unë kom pas një problem ma herët me farmerka. Shumë e kom shtirë me i zgjedhë farmerkat. Edhe këto janë të parat, mas 5-6 vjetë dhe muna me thonë që i kom ple, edhe pak i kom moderu, po dhe si vjetë mod materiali i parmerkave është shumë në modë. Nuk ka stil të veçanë
tash kove të fundit edhe veshët sportive mundesh me i transformu në elegante. Po ashtu materiali rjetë është në mod, pas ta janë fringes, ku një fustan ose një veshje shumë thjesht me theka, shqep në palë, mund është me transformu në elegant, po vishë më varet edhe qëpar kombinimi të aksesorve apo ngjyrave e banë. I përmendëm ngjyrat, i përmendëm trendin, po sa është të vështirë klientëve që i keni, mi ju thonë që e që kjo ngjyrë, apo që kjo ngjyrë, apo kjo ngjyrë është në trend. Edhe duhesh me vesh një fustan, apo duhesh me marrë një qantë, apo një aksesora, apo diçka me qëtë ngjyrë. Është pak problem për arsye tash ti s'po di, nuk mendoj që i kemi çmimet e nalta, ndoshta për krah kualitetit edhe besoj të gjithë na i punojmë shumica, domethënë kreacione unike. Për këtë arsye, edhe pse nuk i kemi të nalta, për shtresën ndoshta shumica e njerëzve që vinë te na, cilët realizojnë kostumet e na, atëherë kanë qef me pas diçka më bazike. Edhe për këtë arsye gjithmonë këte one, për shambull, në është ta mëjme, për veti, këte one kërkojnë diçka zakonisht gjyrtëzez, ose të bardh, ose të gerë, një veshje cilën mujnë, po me pas, me mujtë gjithë qysh me veshë, për shambull, disa vite. Po. Edhe, nuk e di kjo është për shkak stili, po mendoj për shkak të pagesës, që kanë qef me kursy, me bo, për shambull, një kreacion të one, dhe ajo mi ju bo disa vjetë, po ka klienta cilët i kam tregull, cilët fatë mirësisht guxojnë me eksperimentu edhe ata porositin shumë shpesh. Edhe me ata, për shembull, muj zakonisht edhe ata njerëz i kam cilët ndoshta edhe ma përcjellin kreativitetin tim edhe përmes tyre unë realisht muj më qenë sa ma kreative dhe me tregu, me lujt me ngjyra, me lujt me premje edhe me sillën treg diçka të re. Por kjo është një pakicë. Kush janë ata, qaj pakica, kush janë që ata që kanë pas guximin edhe që kanë besu qëta me ndryshu për të mire? Po, zakonisht ka, ndoshtë ta kështu ftyra publike, ka dhe pak shoqëri, kështu të Prishtinës që i kam, cilët kryesisht për djemë për flastash, që vishën të unë që kanë qef me eksperimentu pak a shumë, po në rasti fundit ke mensur, saf që ju përshamon para dy dite, me to, ndoshtë ta aj edhe ka ashtu pak a shumë stilin jetën e përdeqme që guxon me eksperimentu edhe ka qef me qeni veçan, edhe të aj përshamon muj me shku me premje ndryshme, të te. E une që... Une vishë t'i guxim shumë. Une vishë kërta në rojnë një detë. A ti qka esenca ma... Ma e veçan kështu që kem... Kusë bëhur që senet gati i ki. Jo, kem bëhur kështu publikirë, se tash televizian. Kem të mimi në radio për balo. Ke ylka, bashkë me Altinjen edhe me bashkërën e mimi për grimin edhe folqin dhe me tojnë për balo në një steniqit. Edhe ndërkohë më sërta ki bashkëmunu me ta me asën. Po, ju ka bra da janis, ta bona që të setër kap, kur është ma morën, vëlla, erdhe një kalzova që është për lëpin, po e morën. Dhe janisa me ta bo që ta ma morën edhe që ata, kështë që... Që ka shiki 3 sene që s'ti kanë morë, të onë. 3 sene jo, okej. 3 që nga pojtë e yuka. Ta, nuk është pojtë e yuka. Qëre, kur dënë yuka, nuk e lenë. Nuk e erë. Kjo e bëti, o, po njetë për të dhe u kry. Ma e kjetë që është që, vishë rastin e fundit, është ku Milotit i ka pëlqyë, setra që më ka bo mu. Edhe i ka thonë, ku ku po më pëlqenë, kje ka thonë, ani okej që pëta është, shtoje, pëta është gjenojnë, qka edhe asaj se ka veshtë dhe si ka rami. Kër bët një diçkomi për dikon, bëti, o, ma mo. Qatë problem, në Gjavi Beks nuk e kemi, sepse me klienta, jemi shumë të regullu. Personalisht të në Fashion TV në ashtë shumë nuk e për cili, sepse diqyshën një inspirim më pengonë. Apo e kuptan? Edhe të gjitha dizajnet e cilat i bojmë ne, nëse ju pëlqen klienteve në regullë, nëse ju pëlqen kërkesa, jo, sepse ishim bo kërkesa ashtë të mdhaja, aso që
Gjave ti i kishu ma let, po kërkesa se i qitë këtë këtaj, këtë duja të ka. Jo s'po më pëlqenë, a ki qitë njënë në unë ma gatë, njënë në ma shkërt, jo këta. Qa pa dryhët dërin fund, pëlqeu. Jo, faktikisht edhe këto i kanë ato njej dhe më tonë koleksionet cilat i qesin edhe një vinë dhe më tonë klienti, vjenë dhe të qëta, njej si të ju dhe më tonë që i keni qantat, keni dizajnit edhe nëse ju pëlqenë. Kemi punu qantat të personalizuara. Po. Ama ajo pun kushton. Ka një pun, po. Ajo pun kushton. Edhe pun shumë, po edhe kushton shumë. Edhe kushton. Edhe kushton shumë. Jo. I dia dia dia. Si me porosit kështu, si në koleksion. Ama të qërna të dyat jemi paka shumë ka fillimi studiove tona që kemi hapë, edhe pam varsesht dëshires tonë, po besoj të dyat, njëherë kemi nevoj me punu, për me mujtë me po besoj me mbjetu kompania me punu edhe me porosi. Po përfoli për vizionin tem që shumë shpejt, ka me arrit ajo ku ku nuk ka me pasmo. Jo për diqka, ka me qenë nështë tani numër shumë i limitu me njerëzve cilë t'kanë marrë dhe me porosi diqka për vetën e tyre që ka me qenë unike, po ka me punu ma shumë me koleksione. Si cila veshje ka me pas 4 numra edhe ka brende që punojnë kështë. Po, e mirë kjo, me punu seri, 4 numra janë, e shek krejt koleksionin, shamull punën të koleksionin. Po, se nuk përsëritit, pra. Mu që ka pëm pëlqen të kolegët, edhe të mërmë shënifemi që për i studimeve, edhe ju kënë një personalisht, pëm pëlqen që këto kanë arrit në popullatët të klientët, sepse njeri i ka tëllët muskuj në ftyrë. Edhe kur pëdallin në përqytet, pishon gjithë në tankon dhe ftyrat e njejta. Po këto po arriti me veshët e ty në vazhdimisht një avorri disponimin dhe të besimin edhe prezencën. E pra ndaj, unë i shumë i preferoj që në të drejton të këto dy dizajnerit, ka shtë mirat të përgush me që i kena. Me paku për tjarë! Sepse... Ishi me blokën e marketingu të vazhdoj pjesën tjetë të lakë vizionit. Ne jemi shumë të mira, e janë të këne. Përse nuk vini të këne? Me duhet të vini të këne, se ne, vjeni. Jo, është shumë interesantë me tonë që në faktun e jo që ndoshta nuk është edhe ajo apërsia edhe mitësia, ndoshta që një njipemi shumë, shumë mirë bashkë, një farë mënyre me juve dyve, thuja që kom fillu startin e emisionit, unë jam top model, me Ylken mu gjatë shpesh që nga ka ra, so që me ullëtu edhe bashkë shpesh edhe me ndajt bashkë shpesh edhe bidem si do mas ullëtimet kërë kena i kërë kishim drejt dhe i Shqipnis e ullëqinit dhe ato ishin papame, po nanën tjetër ju vlerësoj për punën se cili dhe me thonë që e bëni për punën që e bëni për shkak që e bëni me mjeshtri edhe nanën tjetër e bëni me vullnet edhe me dashuri. Kër e bën me vullnet edhe me dashuri dje që ka me qenë suksesi. Një parë mënyre tash, jo që përdu me e thonë kështu, po si televizion, shumë sende, po flasë saj përket botës trendit, po flasë që mëjnë me thonë hapë tas pjeresht se kemi qenë një shembul për të rritë, sidomos për stilin edhe për veshjen. Këtë marë parasysh për emisionit, unë jam top model, sa punën e kemi bo, sa ndryshimet kanë qenë prej vitit në vetë, ku veç mund me tonë që veç frizurat e plëgve, që o bëjshin janë i si krejtë Kosova për konë në gati njejtë. Po, mbi gjitha dhe me tonë që ka pas në ndryshime gjatë gjithë kohët. Kur jemi sëtë, dhe me thonë sëtë, për e marim shembul Kosovën përgjithsi edhe Shqiprin, përgjithsi ne kemi arrit, kemi ecë, përgjithsi kemi ecë me trendin, kemi ecë me kohën. Nuk kemi stagnu, po jemi shumë, bëm aki, shumë për para edhe disa prej vendeve evropiane, saj për këtë veshjes. Nuk e di, a pajtoni ju veç, unë për veti më bjerë me dalë gjithka edhe më bjerë me shku, po shqiptarë dalohën gjithka ku do që janë. Se me po me po një Zvicran, për shemë një Gjermën, apo një Zvicran, a një Gjermënë, po kur të ashtë shqiptarën, një shqiptarën më dalohët, qoftë në bramje, qoftë edhe edhe njëtën e përdeqme. Unë po flasë që kam klientë edhe të huja, edhe ndoshta është pak ma lehë me komuniku me ato se ato e gjinë komartë dizajnerja, edhe qka do që më propozonë,
e sheh trupin, e sheh cila ngjyrë më shkon, po kryesisht kur vinë edhe të unë, vinë me fotografit fustanave që mundën me thonë që janë shumë ka ndalë prej modës. Po duhet ku me ju tregu që çka është në trend edhe që jo tash se rrash kundër shtemi fjalë jam. Po duhet mi tregu që çka tjetër mundet me provu që i shkon natyrës saj. Tash edhe ju ka edhe unë çka kemi pas mundësi klientave mi u apru veshje të gashme, se dikush nuk ka ku me ardhëm prova prej fillimit, vetëm e provojnë fustanin, ngushtime, kështu minimale, gjatësie dhe e merë fustanin. Po ta, shka njerës tjerë që e provojnë fustane dhe ua, u po, shumë bukur po mbren, e ju se kom dit. Okej, okay, e përbojmë këtë model në ngjyrë tjetër, vetëm provojmë modelin. E të hujtë, zakonisht, ata jetën e kanë vetëm me punu, jetë shëndachme me pas, edhe vikendeve që e kanë me dalë me hubve dje. Edhe, tash, e kanë vikendin që ashtu, krejt njën, gjithë kam, bu, si do mas anglesë. Po, edhe kom shëti gjithë ka janë njështë dhe që t'japin komplimente. Nuk një, edhe New York kur isha, a New Yorkit të inspiran edhe vetë në ndri, qëfar do dhe disponimi që e kemë. Mirë po, njërë ku të shohin tren apo diku në afrohen, ku i ke ble patikat, shumë bukra patikat, shumë bukur po doko, shumë jënë pa komplekse, ama edhe kur shohin diçka mirë, e thojnë pa kur qëfar na i qëllime. E kryesisht na shqiptarët njëhëm që me njësë si të qohëm pa u hekuros nuk dalim. Po, ata pa u hekuros, pa u hekuros njëhë nuk dalim. E dyta, kur dalim dhëtë me këqy këtë ma halën që ka vesh, që ka vohë. Ja. Si edhe të e së rrugës mi këqyë që rrëmërasë, që rrëmë njësë në dartëm, a njësë në puna në kanë atë gjëgja. Ani s'ka lidhja i inspiranë, ma ndetë njësë ma t'i sërë, drenu shra ka vesh, që pëse më s'me veshonë, pështu që dikon e inspiranë. Ja, e bukurë, po bitë gjitha dhe me tonë, o hek. O hek a i para gjykimi që u konë, o konë maherë, dhe me tonë, po o hek për një periudhë shumë shkurt, për si dhe mos të pantollat e moshkujve, streqi, një herë ke i para gjykum ekstrem, sa në vend, kurse sot është në trend, unë e dim vetë, dhe me tonë që te unë jëmë të modelin, fillëm që a këna hek, pantollat ngushta, që po dokna unë e vetë pantollat ngushta, kurse të i shvem. E kështë që është këgja, dhe me tonë, po shëqirëpë i zotit, dhe me tonë gjithë shka ajo ka ari. Okej, më interesën të ashtë tek puna e se cilit prej juj, puna e se cilit prej juj. Që faktikisht dhe me tonë, unë e kom edhe shikues, edhe sidomos ata që të janë jashtë diasporës. Qësh mujmë ju gjithë, përpës Instagramit edhe Facebookut? Keni ndër një faqet ju jenë zyrtare, ku mujnë me hy, mujnë me kontaktu bashkë me juve, apo ndër një numër telefoni zyrtarë për shkak se sezona po vjenë, diaspora po na vjenë, edhe di që ju faktikisht, jo vetëm jo, po kretë Kosova më vare me pejtëmve, kështë që mirë se ju vinë, kënë datë e lejtë ju, ja. Unë e kam Instagramin, edhe në Facebook e kam fanpage ku po thuaj se gjithmonë gjithdo ditë në disa e brenda ditës i kontrollojmë edhe jemi shumë sakt për mjau këty mesajat. Në të dyat është numri i zyrës, ku mujnë me thirë, ku është për shambull pak ma serios, thirë me njëa numër telefonit edhe caktojnë termin, unë zakonisht punoj me termine, caktojnë termin për mu taku me mu, pa ndë e këqyrim, bashkarisht vendosim qka po dënë edhe e fillojmë procedurën. Jam në përfundim të website-it, endes kom website, cili për momentin edhe njëa nuk është kam duhet, pra arsye diri sa të filloj me punu vetë me koleksione, por jam në përfundim e si, për kështu që kejt mund mu adresu në Instagram edhe Facebook. Dhe vetë? Tek ne është pak sistema ndryshe, sepse regull është Instagrami, Facebooki edhe faqe edhe qëta ato, por klienta të unë janë ma tej për ata të shumicës, ku i kemi takimet zyrtare, sepse na imi t'interesum që ta shojnë mas pari vetë qantën, ta prejkin, ta analizojnë, ta shojnë pas tërtin, detajnë edhe kvalitetin e qantës, edhe pas ta i mirëm, i marëm qmimet edhe porosinat, edhe ashtu i bëjmë dërgesat ku do në botë, nuk ka kurfar problemi. Kurse pikat shqitëse që janë, dyqani kryesor është në Palatin e Rinis, do me thonë është në Mitrovice edhe kështu me rallë.
kjo është ajo. Drenush? Rrjetet sociale, Facebook, Instagram, Twitter, marketing free. Po një të ngua kam edhe website-in, po website-in e kam ma shumë punën që e realizoj me fotograf, me fotografi profesionale, që njësër, mas njësër, nëse bjem puna me pas dhe një bashkëpunim me shtetet jashtme, duke më profesionale. Po kryesisht komunikoj me Instagram, që është aty edhe numri i telefonit, dhe dikush që e do njështë, ka mëncimën kontaktu edhe në Viber, prej të hanës dhe rishtunën, nga ora 10 deri në ora 7. Me termina e kite? Po, e kam edhe me termina. Fala paguan të ju terminat? Jo, edhe pa, të mjeku më shku. Të mjeku më shku, paguar. Jo, e të ju a paguar të mjene. Jo, po, diri tash nuk ka ndodhë me ardhë, diko që edhe mësë me punu diqka. Po. Po më duket ajti cili veq e ka ndo mendjen me pas diqka na i veqje të amën, atërë thire dhe bënë termen të akot me mu. Kështu që i shkon mire ki shumë ide e mirë se i shkon shumë keq me ardhë krejt veq mu këshilu, se nuk paguat ajo pjesë, po. Përshë është par ideje, dhe terminit me paku të dashë. Okej, ju ka ra me dalë, ju ka ra me shëtit, ju ka ra me punu ndështëta edhe me dizajnera ndërkomtarë. Ku jemi si Kosovë? Krasim me punën që i bëjnë ata? Unë shkoj shpesh në Parisë. Edhe nejse shkoj shumë në Londër edhe drenushit bëjë e bjenë me shku në Londër. Kejt vendet tihet ka sidomos shpit e modës të dizajnatorve të ndryshëm jënë te për të profesionalizuara. Pse kanë shumë ma shumë staff, se ndoshta për me qenë fashion designer dush me shamull i bënë skicat, i dendë për një koleksion, edhe fokusohësh veç në qatë pjesë. E me ndëm paka shumë në shta materialin, po jo krejt, dhe ta eshtë dhe ja për cilë punën dikuj tjetër. Për këtë arsye se cili e ka lamin e vetë edhe fokusohët 100% edhe ja për shumë atë. Na e bojmë kejt, krejt, fat. Dhe me thonë, dere vetëm në shta qepjo nuk e bojmë 100%, po dhe aty jam të në kohën punëtërimi të regu qysh duhet me realizu. Për këtë arsye, që nuk është në shta arsye temas, nuk duhet me kom, për që atë arsye, na jemi ande shumë firmat vogla edhe punojmë ma pak. Kur shkojmë jashtë, sidomos në Paris, është një vend ku kolet quët, ku marim pjesë, shamull është Chanel-i, është Dior-i, në disa firmat ndoja edhe kryesisht dizajnator 3 cilët kanë kreacionet që të mahnitin. Unë sa e shkoj atje, shkoj veç për inspirim. Me të vërtit, ndoshta është i rapor, kur t'i shoqë ato, thëmë, okej, nështë ta nuk jemi kërka. Jënë dhe veshje te për detajume, veshje cilat ndoshta ju kushton kohë te për e gjatë, kryesisht punim dore, jënë unikate, me shumë gurë, me shumë fijet pejve. Më thonë, nuk jënë materiale që e bleni materiale ose e porosit edhe realizën një veshje me tonë. Aty, une, vetëm në atë qëtore, dhe më thonë, kur shkoj ka veshje qatë specifike që nuk ta merë menja nështë ta që mund është mi pa në herë. Dhe sa herë shkojnë, dhe brenda, dy herë brenda vitit në kara, kom pa veshje te për të ndryshme, nuk mund është kur me gjithë, ato zakonisht maksimumi një mujtë dhe t'i lojna, t'u i ndrojnë të në kohën, edhe nështë ashtë i vetëmi vend që thëmë, wow. Vetë ta zakonisht përnojnë vetë, fynë atë tëkë, ato, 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 njëjtë dhe të drenushat, i bjenë që vetë kryesër, gja vetë? Ne kemi hapë dhe prodhimin në Turqi, sepse më ka nevojit mu disa realizator ma profesionista, përshkak sepse nivelin e kvalitetit këm dosht të arres nivel botëror. Kjo është arrit, sepse i këm gjetë realizator të cilët kam përvojt dikunderit 30 vjetë mune, ka disa pëjtyne që kam përnu për Versace-in. Edhe momentalisht tash jëm një vi shumë e hol, me brindet e mdojo si kur Louis Vuitton, Gucci, Armani edhe këta që ka janë tash. Për shembull, ka pas raste edhe në Gjavi Beks që ndonjë herë edhe me trend kom qenë një vjetë para se sot që të tema i kjartë. Qantat e cilat i kom bo lëkur, kom bini me qilim të Anatolis, të cilat e kom dërgur i Taurës, ato kanë dalë, Givenchy-a tek pas një vjetë e ka qitë si trend ato.
dhe si vjetë e kishë në shqia cilja ka pëllu qatë qantat me qilima. Nuk jemi heq larkë dhe tash me krenari, ku të du shumë botë, mundemi të shkojmë, Xavi Beksi, në të koritë. Unë për flasë këto se është interesant, i me ka njerë, jena ma të hashem. Jokat me Parisa me sa në kurim për shakë. Qitar zhjon, qitar për shakë dhe për lokale që i kam pru koleksione, ta vëllet. Jokat me ngure, sa në gjallë, o mati ka qena i vatë. Masa ndaj, një vijë, në kom që tash për mlëj, do me thonë, një vijë që të nalë. Oj, mëtër, kemë për shkollë për lërë, pa më të. Shako, pa, po bëjë, kështë që. Problemi është që nuk kemi mundësi me depërtu jashtë Kosovës. Po, unë fillim kërë pata u hapë biznesin, vetëm pata apliku me një showroom në New York, ta provoj patin. Koleksioni janë i parë, ka qenë. Edhe tash kërë e shak koleksionin temë të pare, që ka bëjt tash të më ku, ma mirë ko mujtë me bubish, okej, s'ka lidhe. Edhe ata më këtun me marë pjesë në showroom. Tëne, edhe ta është stilistat për me prezentu punën e tyre të kombinimit veshjeve, ata realizonin fotografi, fotosesionet të ndryshme. Edhe ta është ata më përgadetën të vandrënusha, ka me pas fotosesionet, po po të thëmë që ka me zgjatë pre 4 mujë, mos u brengozë se na marketing kemi me bo. Dhe tash unë non-stop e fillova me zbëllu qysh me e gjithë vetën në Google edhe fotografia parë ka qenë një vajzë me fustan të amen ku në cover ka qenë Tyra Banks, ajo ka qenë po që ma vonë edhe ma ndi gradualisht fillun, po kombinimi ma fantastik i veshjeve dhe që jom një shumë krenare ka qenë një bluze jamja që është realizu fotosesioni me kombinim veshjeve Alexander Wang, Michael Kors, Chloe, Roberto Cavalli edhe Drenusha Gjara. Sa që kishë raste, njështë kur i postojshë a fotografit, njështë më nëjshën që prej Google-it këmë të i marë, apo naj dizajneri tjetër. E tash në atë website, në atë poqe, në qatë fotosesion shkruhet Drenusha Gjara top edhe shkruhet website janë. Po, ma ndi me ku në intervista fillu njërët me besu se unë nuk muna me prezentu punën e dikuj tjetër edhe me punë që është e jamja. Po, ma ndi kom vazhdu bashkëpunimi me ata, po fillu në shumë me i rritëshmimet, se përparun shumë si kompani edhe më ndej i ju thash që pas një kohë kur të përstohme dhe unë pak, kom e pilu që thash ata kam bashkëpunim me Kylie Kardashian, Nicki Minaj, e kështu që është me mujtë me mriqë atje. Përim të këta tonë, përim të këta tonë se mirë jena, përim të këta tonë. Luka, më la për shtypje dhe me të kjo. A është që nuk i besën i dikuj tjetër? Është pak, po. Për shkak se the, hyja aty, shkoja aty, shkoja aty, është që nuk i besën i dikuj tjetër? Unë e kam në është defekt për fillimit e kom pas, lodhna të e densa shumë për ndohë të punaj, veç mi mri gjithë kun, bide pak, në është nuk e më tash. Se në mishti i hunë gjithë ka vetë. Po mundona gradualisht mu largu pak, që me pas ko me jalon vetit pak ma shumë për kreativitet. Besoj ko me arrit shumë shpejt, po është qajo, që nështëta nuk e besoj pe e po vetë krejt. Se abdin, që që tash, Ariona është realizim atje, po në me i gjerësht me kopë që tash, dhe njëri për kamer mona, vaj dole, ta kopi kamerë, më vallon, gjeraj. Se kom qevë dhe qërë, gjithë shka, kom qevë. Ariona, po vjenë, hajde që tjesë lifti, ti, unë po mi paralizaj, ja, u këtash. Po, gjë kua që s'mundësh vetë. Definitivisht, definitivisht. Edhe ku s'mundësh edhe, është profesioni ri me thonë drejtën të na, për me punu në mënyrë profesionalizume që ashtu qësh duhet. Edhe na, ta shi, kemi kry do shkolla, kena ledzu, kemi pa kryesisht punëtor që punojnë të na, ja jenë vajza shumë treja, ja jenë gra ose bura shumë vjetër, edhe për qëtë arsye është
ndoshta arsyeja vetme pse unë kam qef mos me thonë ndoshta eduku, po në një farë mënyre po, qysh unë kam qef me punu në kompaninë teme. Sikur ajo që ndoshta i përcjellte dera, i bisedon me klienta, ja paketon veshjet edhe edhe unë e di se edhe klientin i jetë ma mirë dhe ka qef se përshamull nëse e din që unë nuk jo marë komplet gjatë procesit punët me veshin e ti aj nuk vjen të une, shkon të një roba qef si thjesht. Për që të arsye unë e mirë na me këtë procesit. Okej, unë vëzhdi mi u tonë që halal ju kohë se erdhen të puna e liftit, kemi me qenë edhe edhe këtë pjesë, po më duhet pak a shumë, më thonë, disa si pak pytje, po këtu të janë nuk janë pytje, unë i kom bo pjesë të fillim të misionit, nuk janë pytje sa janë fani. Jo në fani, po në fillim në misionet e para, i kom post shpeshta, tash nuk i di për shumë, a i kini përcidhë të parat, po e di që ka fundë i kini përcidhë për të parat jo. Cile është dalimi mes furagjisë dhe të pijet, a i dine? Furagjis edhe të pijet? Furagjis edhe të pijet? Po. Jo. Furagjia që të gatë për mëgjezet, të pijet nuk levis? O, të zatë. Okej. Kush jeton prej dorës në goj? Kush jeton prej dorës në goj? Prej dorës në goj? Po. Këtë gjithë të shpreje. Që që... Dentisti. O, zë, motërën e kanë. Ortodonte. Kush më dëgjën gjithë qka edhe nuk të regan? Nuk të regan? Dëgjën si me kuptu? Dëgjën gjithë qka. Qeni. Qeni. Veshë. A, oke. Se i kinë mi diqe që do. Kush nuk ka tru si pas juve? Si pas njeve? Po, kush nuk ka tru? Pishku. Dardaleci. O, sot. Tu për gjithë spunet një dit njëre. Kjo kërë shumë. Ka shumë pa tru. Dardaleci. Në bazen, kush një mullua dhe nuk lagat? Qaj që s'kenu. Shumë një përse jeni për lift, dojni me i lift. Ja. O, sa. Se kështë qëllu ndë njërë për juve, kështë pështu të lifti. A po, a? Po, dhe? O, sa, të më tonë tretë dështua. Tretë dështu dhe tretë. Tretë lifti. Okej. Para plakisht, që t'jemi të korekt, edhe ndoj jush, edhe ndoj shikuzve, unë të regova dhe pakës më eret, përshkak se në kuadrët liftit ka edhe gjanat rezikshme, po 5 kate janë që nuk ka kur gjo, që pështani. Nëse 5 kate dhe me thonë, pi 13 kateve, 5 janë të lira, që faktikisht ka vështë në shpërblim edhe nuk ka ndër një gjët tjetër të rezikshme. Okej. Tjerat, është fatin ndo t'juja. Qëshollas ka mje që si sanë. Sa për uj, se për uj. Pa lide, sot dhe sot pak në zetë. Në të nuk di, alo. Përri me, o të sot. Okej. Ajo ljodra gjalla ato. Qëtë e dikë. Në me konë ljodra dhe tash këshim dujt na qëto. Ma ato vinë ekstra për jashtit. Okej, kështo. Dhet një falendirim shumë të madhë për B52-shin, pjenë energjike e cila është pjesë e pardashme e jona, por të këpjesa e liftit dhet një falendirim për Melodia PX-in, është më vlerë 100 euro për me shku me marë qka da, është saloni artës dhe Nagipit, është saloni rëzuar të galitës dhe Altinit, është Ciao Berta, që e për komod. A me na i katë nëse nalëm mu i me fitua? Po, dhe më tonë, se cili katë ka diqka. Edhe nëse është reziki ka diqka, dhe më tonë në katë. Është Teknomarketi, pjesë e jona. është Susprinti, pjesë e jona. Kështu që... So katë 13-a? 13 katë është.
Okej. 13 kat. Po që Alberto në përmenda, falim dit, dashur. Okej, kush ka fillon i parin? Hecim kote. Kush ka fillon i parin? Në atë kam përparësi. Në jafë është gjithmonë në adin e cila dhëtë me provu e pare. Po, e ki nderin, është për pare. Primenda ba, është për shkri. Kemi me hi, që me zamë rrëllë. Nësë të i bëjmë shampona. Nuk ka. Okej. Një gjinën edhe një rësat një të shpejt mikrofonin edhe filloj me njere. Dushur si kletë për më gjithë. Si kletë për gjithë, a? E, the kur s'ko me të lift në t'in kapë. Ani. E, mëj motër. Pa shpata? A, kam t'i t'i numër, a t'i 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 E, që ta shë blokon dyrë? A jo, pa hytë mirë. Që për i mërë si kretë për në veka. Që ta shë dvjen si... Që ta shë dvjen si kletë ty. Okej. A je gati? A ku? E prekë, që në katë. Katën e gjashtë. Ylk! Ki përdu më ujit. E ki të rëzakë në vajtini. Prime a? Po. Pjonde. Okej. Ylka, nëjë mikrofonin ti. Vendësë ti mikrofonin. Gjavit, Ylka ka pështu tash. Hajde. Po, po. Yll ka pështoj pëj ujët. A je mirë? Cilin ka të do me shku? Pastë. Katin e pestë. Kuku për ty. Jo, më të fa. Rëmë. Atë, me të një mire, du me të përpësien shumë. A më në të ollë. Vesh pakës, vesh pakës e. Ta që në të zhjeva. Jo, jo, jo. E ljupa ku është tek në marketin e ki. Tek në marketin. Okej, që ka në kërë tek në marketin? E ki linda shollin atë, në ajë thisë, në ajë sanë ku me dita është qatë japë. Ka fan. Edhe fan, ka, okej. Shkon, atë bëllin, po, veç po, ndrav. Okej, veç ndrav. Gjavet? Okej. Po do me hikë pusën. Okej. Ylka e pat, dhe me thonë katin e gjasht, katin e pest drenusha. Këto dy katin nuk gudzëm i prejkë, cila ndush kat tjetër mundësh. Katin e katërt. Gjavit i ka bo... E ka po me njine që u pështet të dera. Qesh qëre, qesh të plup u pështet të dera dhe ka pështu. Që, vish këpucat, vish këpucat ju ka një, vish këpucat ju ka një lorë. Okej, të regoj katin e katërt. Ku është kja? Gjave që. Qa Berto. Okej, që me konë edhe ma transparent, që ku i kemi,
Dhe me thënë, Altini dhe Resorta katin e gjasht, që nuk ish uj, që ku e kje me uj, zemër katin e 5, që preke teknomarketin edhe ujen, po gjithashtu edhe që Alberto dhe uji, ku ish gjithë shka është një transparente, nuk o me thënë datë njësë do adhere. Qështë të dokë mu lakë? Mirë, një pa loj preskje, se ke pak në dhejtë. Po. Duna me arse të vetën të qysh. Ilë, qështë të dokë më nëna? Shumë fiklat, tepër. Bash, gati, atak. Se, vëlla. Dime në isha që kuse, deja, qka dela. U tuta pak. Gati, kështë të tona, di qka mirë, po unë s'po boj. Asë për mine. Gjavet? Unë e frita gjafnin, ta bëjmë një kulet. Një rëk. Po, po, anë. Të gjurë me veja, është ata. Qështë ju do kjo e djele, qështë ju do kjo pjesë e emisionin? Shumë e mirë. Të përëndoj për emisionin. Jo, për një atë tepër e mirë. Shumë e dhe dhejtme. Relaxit. Gjavet? Ma ka përkujtu kone me sjetës, atër qështë e në la. Për së lave, valla. Për së lave, pështove. Refleksi. Mingës. Ndërnush? Gjdo e djel është më duke të bajat shme, kështu që përsi vjetë dhe djel jam a e mira. Po, adi. Po, asë po. Kej, po vje mirë shumë, unë për ju falenderoj që treve, po që shëndet, e pas taj sunë, suksese, sa më të doja. Shumë fejnë. E, na miru të akofshim qoftën për sfilat apo koleksionet e juja, po pse ju dhe bëmba kju në javën tjetër, a në një ditë më stëmë falem diri të Ilkes, falem diri Drenushës, falem diri Gjavitit, këto, po edhe në anën tjetër mundën e ko pas kohën me kohën edhe pjesë e liftit. Mundën me kohën pjesë e liftit, jo me ardhë me hynë lift, po me hebë na i dhurat për lift. Okej, falem diri shumë, falem diri.